umreja, haxhi dhe çdo lloj lëmoshe e rrjedhshme, duaja dhe lutja janë 5 gjëra që i shkojnë të vdekurit edhe mas vdekjes tij. Duaja dhe lutja i shkon, nëse ti lutesh për të, i kërkon falje Allahut për të vdekurin, ati i shkon. Nëse ti jep sadaka apo lëmosh rrjedhse për të, për shembull bën një ur për shpirt babës, mjell një pemë për shpirt babës, bën një pust për shpirt babës, i shkon. Nëse bën umre për babën ose për nonën, i shkon. Nëse bën haxhin, i shkon. Edhe sadakaja e thjesht i shkon. Nxori ditë 2000 lekësh të vjetra, se me veten tate nuk ka nevojë ta deklarosh që se vapi të shkoj babës ose nonës, i shkon. Po për gjërat e tjera, ka interpretime. Dikush thot s'bën asgjë, as këto pesta, jo. Dikush thot çdo gjë e bën. Këto kanë argumente, këto kanë argumentat e tyre, nuk do të futem në debatin që kanë shkollat juridike për këtë temë. E rëndësishme është që për këto pesta ka argument, përderisa ka argument mund t'i bësh dhe Allahutin më së miri.